ka rritur sigurinë, ka rritur të themi kujdesin ndaj emigrantëve refugjatëve, ka ndërtuar shumë kampe dhe për këtë ka marr miliarda miliarda euro fonde subvencionime nga Bashkimi Evropian, por nga ana tjetër në bashkëpunim edhe me Eulexin dhe me Bashkimin Evropian ka rritur sigurinë në vijën e saj bregdetare, që është një vijë shumë e gjatë dhe shumë e vështirë për të kontrolluar të themi largimin e emigrantëve, pra kalimin nga Turqia për në Greqi, edhe madje pak kohë më parë, rreth 2 javë në zgaboj, patë edhe një incident që gati u përshkallëzua, ku roja bregdetare greke ndoqi një gomone me emigrantë të paligjshëm, të cilët hynë nga Turqia dhe u kthyen prapë në Turqi dhe gjatë ndjekjes kalojnë në urat territoriale të Turqisë, por fatmirësisht me ndryshimin e dy ministrive të jashtme, incidenti u ndaloi aty. Ndërkohë, kur analizohet apo bëhet vlerësimi për operacionet e kërkim shpëtimit, rojet bregdetare ndërhyren në kohë se jo të tyre, si është përcaktuar deri tani? Operacionet e kërkim shpëtimit zakonisht në Greqi kryen nga rojet bregdetare greke, por edhe nga Eulexi, pasi Eulexi ka një forcë të madhe trupa arsenies në Ege, pra në Meze, ku dhe bën dhe patrullimin e gjithë vijës bregdetare. Edhe pse në shumë në disa raste ka pasur dy dyshime që roja bregdetare greke ka sulmuar apo ka fundosur anije, nuk ka ofruar ndihmë. Gjithsesi, duke patur parasysh që Greqia është një vend që pret shumë emigrantë, roja bregdetare shpeshherë me bashkëpunim me shumë vende të Bashkimit Evropian, po edhe të forcave të NATO-s, ku edhe Shqipëria, siç e dim tashmë, ka dërguar disa herë anije që patrullojnë në Gje për operacionin e kërkim shpëtimi të emigrantëve. Ndërkohë, çfarë masash po merren nga autoritetet greke për të parandaluar tragjedi të tilla në Mesdhe? Aktualisht Greqia është në bashkëbisedim me Bashkimin Evropian me qëllim që të ketë një fokus më të shtuar, një vend më të shtuar, shtim fondesh dhe mjetesh lëndruese me qëllim që të jetë më i mundur dhe më i sigurt patrullimi dhe shtimi i patrullimit në vijës bregdetare dhe kryesisht në vendet ku është shumë afër me Turqinë dhe shumë lehtë për refugjatë kalojnë nga Turqia për në Greqi, edhe pse është thuajse pamundur që të ruhet e gjithë vija bregdetare, flasim për mijëra kilometër bibliotekare dhe për qindra ishujt që janë shumë afër Turqisë, është shumë e lehtë për të afruar. Gjithsesi, po hartohet, është hartuar faktisht një strategji nga Bashkimi Evropian dhe pritet që shumë shpejt të bëhet implementimi i tyre. Ka një pengesë pasi Gjermania, vendi kryesor i Bashkimit Evropian, ka një kthesë lidhur me qasjen ndaj refugjatëve, ku ka filluar jo vetëm të mos presim me refugjat, por të përshpejtoj procedurat e shqyrtimit e kërkesave për azil dhe të dokumentacione dhe kush refuzohet e do por mrapsh, madje ka filluar dhe të themi konventa e Dublini 2 që ishte kuadri ligjor i bazë gjithë Bashkimit Evropian për emigrantët dhe refugjatët që transferohen nga një vend në vendin tjetër, të mos respektohet nga disa vende dhe kjo sjell shumë probleme sepse shumë vende të Bashkimit Evropian kërkojnë që refugjatët e emigrantët hyrë në BE të kthehen në vendin ku kanë hyrë fillestar, në vendin fillestar. Kjo do të thotë problem shumë më i madh dhe më serioz për Greqinë, se do të kthehet në një të themi kamp të madh ku do të strehohen me mira. Është qartë. Duke qenë se do duhet të regjistrohen aty ku shkelin së pari dhe nëse shkelin në brigjet greke, duke qenë porta kryesore e hyrse, kjo do t'i sjellë mjaft probleme sikundrejt dhe Italisë nga ana tjetër. Po aktualisht si menaxhohen, si trajtohen rastet e të gjithë emigrantëve nga vendet në konflikt që mbrin në Greqi? Ky është një problem serioz në Greqi, sepse në të kalorën ka pasur një burokraci dhe një zgjatje të madhe të proceseve të shqyrtimit të kërkesave për azil. Aktualisht janë ndërtuar në gjithë ishujt bregdetar me Turqinë, që kufizohet me Turqinë, Samos, Mitilini, Lesbos e kështu me radhë. Gjithsesi ka pika ku të gjithë emigrantët që hyjnë në Greqi të paligjshëm dhe ndalohen nga autoritetet greke strehohen në këto, të themi, kampet refugjatësh, ku aty fillojnë procedura e identifikimit dhe regjistrimit të tyre për të vazhduar procedurën më tej. Më pas, është Agjencia Kombëtare e Azilit, e cila në bashkëpunim me Agjencinë Europiane të Azilit, pasi ka shumë
personel të ardhur nga Evropa, merre me shqyrtimin e kërkesave dhe në bazë të identifikimit të individit, të origjinës së tij dhe të rrezikshmërisë që paraqet origjina e tij, pra çdo rast është specifik, bëhet dhe shqyrtimi i kërkesës, më pas bëhet edhe miratimi apo jo i kërkesës së tij. Ndërkohë, si është komentuar marrëveshja mes Shqipërisë dhe Italisë, në fakt deri tani jo e finalizuar me sukses për shkak të qëndrimeve që kanë mbajtur disa gjykata italiane, çështja tashmë ka mbritur në gjykatën evropiane të drejtësisë për të marrë edhe një zgjidhje përfundimtare. Si po trajtohet dhe komentohet kjo marrëveshje në Greqi? Kalojnë në tre faza. Faza parë ishte ajo që ishim mësuar që Shqipëria më në fund po shfaqi fytyrën e saj duke bashkëpunuar me Turqinë, duke rrethuar Greqinë me refugjat, me kampe, pasi çështja e refugjatëve në Shqipëri ka disa vite që u dolën pa. Mos harrojm faktin që para disa vitesh u pastruan disa ishin e parte ushtarake në Gjirokastër dhe në Korçë për të strehuar refugjatë që vinin nga Greqia, më pas këto nuk u finalizuan. Kaloi një periudhë kohore, mediat italiane dhe të shqiptare njoftuan krijimin e kampit të gjatrit që u finalizua më në fund, u pasqyrua gjerë gjatë në mediat greke, por gjithmonë me opsionin, me reversionin të mediave greke, siç e dim tashmë, dhe kohët e fundit thjesht i referohen mediave italiane për dështimin e kampit të ndërtuar në gjatë të lezës në Republikën e Shqipërisë për marrëveshjen Meloni Rama. Pra, thënë kjo nuk është se shohin si një model të mundshëm për të kërkuar të aplikojnë në të ardhmen. U pas një model i mundshëm, por ishte kryeministri Rama i cili në deklaratë publike e bëri të qartë dhe sqaroi situatën që mes një vend tjetër nuk do të ketë marrëveshje. Të qartë, po jo me Shqipërinë domosdoshmërisht. Edmond, të faleminderit për gjithë informacionin e përcjell. Së kënaqësi. Ne kemi mbritur në fund të emisionit për ditën e sotme. Ishim në një transmetim të drejtë për drejtë nga ora 17 duke përcjellë zhvillimet kryesore të ditës, në fakt të sërish me ecurinë e hetimeve sa i përket ngjarjes mjaft të rëndë që ndodhi të hënën e shkuar pikërisht pranë shkollës Fanoli, ku si pasojë përleshjes mes disa 14 vjeçarëve, një prej tyre humbi jetën, një tjetër u plagos, pashtu mbeti i plagosur edhe autori i dyshuar i kësaj ngjarje. Është diskutuar shumë gjatë këtyre ditëve, nisur edhe nga raporti i parë apo referimi që ka bërë oficeri i policisë gjyqësore për të miturit e përfshirë në konflikt, disa, ndërkohë që në njoftimin zyrtar të policisë kishte vetëm 3 prej tyre, sot policia ka dalë me një komunikat tjetër zyrtare duke kërkuar që t'i jepet fund këtyre aludimeve, duke fajsuar në fakt edhe median për përhapje të tymnajës e duke hequr një paralele ministri Brendshëm Hoxha edhe me rastin e Pogradecit. Ndërkohë kemi përcjell edhe të tjera zhvillime, çfarë po ndodh me hetimet për grupin kriminal në Elbasan, ku duket se ishte përfshirë edhe ish gjyqtarja Fetahu, por edhe eksponent të tjerë të rëndësishëm të drejtësisë, por edhe policisë, po ashtu edhe aktivitetet për ditën e flamurit, 112 vjetori i shpalljes së pavarësisë, aktivitetet në Shqipëri, por sigurisht edhe në Kosovë, me përkujtimin në memorialin tashmë dhe inaugurimin e tij për heroin, për legjendarin Adem Jashari dhe familjarët e tij, e po ashtu aktivitete edhe në Maqedoninë e Veriut apo kudo ku jetojnë e punojnë shqiptarët. Unë ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët. Ky ishte Breaking për sot, edhe një herë gëzuar ditën e flamurit, 112 vjetorin e shpalljes së pavarësisë. Urojmë të ketë ditë sa më të bardha për shqiptarët kudo që ndodhen. Shihemi nesër në të njëjtën orë. Natën e mirë.